Qindra protestues të Partisë Demokratike kanë qëndruar përgjatë gjithnatës në çadrën e improvisuar para kryeministrisë, edhe pse moti ishte i papërshtatshëm me shi dhe i ftohtë. Atmosfera brenda çadrës duke si e një feste, ku përgjatë gjithkohës ka dominuar muzika, ndërsa deputetë dhe eksponentë të Partisë Demokratike heraherës kanë bajtur fjalime të shkurtra. Siç raportoi gazetari Eon Elda Menga, kreu i Partisë Demokratike Luzim Basha ka qëndruar pranë protestuesve deri në orët e para të mëngjesit. Madje në një moment ai është ngritur nga çadra dhe takoi jashtë policit që po sigurojnë mbarvajtjen e protestës. Gjatë gjithnatës deputetë të ndryshëm kanë shkuar pranë protestuesve brenda çadrës e paisur kjo e fundit me stola. Për News 24 folin që në orët e para të mëngjesit përfaqësues të Partisë Demokratike nga degët lokale të vendit, por dhe deputetë, të cilët thanë se janë të vendosur të shkojnë deri në fund kësaj proteste, duke detyruar qeverinë të jap dorëheqjen dhe të krijojë një qeveri teknike që të çojë vendin në zgjedhje. Keni qëndruar gjatë gjithnatës këtu? Po, gjatë gjithnatës bashkë me qindra qytetarë Lezhan. Si shkoi nata? Keni pasur probleme, shqetësime? Besoj që kaloi shumë mirë, ishte dëshira e qytetarëve Lezhan për të ndjerë edhe natën. Lezhanët treguan një herë një pjesëmarrje jashtëzakonshme gjatë gjithë ditës së djeshme në protestën që organizua Dega Partisë Demokratike. Është përgatitur për të vazhduar protestet edhe gjatë netëve në vazhdim, edhe gjatë ditëve në vazhdim. Jam Artur Lazdri, drejtori i Departamentit të Drejtave të Njeriut në Partinë Demokratike Dega Mirëdit. Keni qëndruar gjatë gjithnatës këtu? Po, patjetër, që nga fillimi i protestës se gjer tani, në orët para të mëngjesit. Pjesa e natës ishte tërësisht normale, ishte një pjesë organizuar në mini qendra të vogla te kjo tenë që ne kemi tashmë e kemi titulluar si shtëpia jonë e lirisë së shqiptarëve, jo vetëm e demokratëve, po e gjithë shqiptarëve. Dhe në fakt ishte një festë gëzimi, ishte një protestë dhe festë gëzimi një herë.